I'ma show these bitches how it's done. Shumë e fort kolumbiana, na na na. Qata kishe reperat që mu më kanë sho deri dje, kiss my ass. Bye bye. Rrugëtimi spiritual është shumë i vështirë, se duhesh më përball edhe me hijet e tua, me traumat e tua. E kuptoja që ti ke një botë shumë të pasur, edhe është ajo eksplorimi që po i bën vetes që është kaq i rëndësishëm. Tash jam master manifester, diçka që thom bohet. Çfarë lloj sigurie ka kjo vajzë në kamera? Çfarë lloj kafshë është kjo që ka hyrë në treg? Kur kom dalë në fillim, jam kon pak ma e egër kështu në sken, po jam kon shumë e bresht. Ti e di që un kam një nga shprehjet e tua nga një këngë, është një shprehja ime tash, është një edhe femrën e kam ta marrë kam face. Është the best. Për shembull, kur thonë cili është reperi yt i preferuar, 10 reperat e tu të preferuar, kanë zakon mos me shtini femën aty. Ti në industrinë e muzikës pak njerëzit janë si hienat. Njerëz kanë nevojë për emocion, që tash nuk ka nevojë kërkush më me të një ty tu e livdu veten, edhe tu kallzu sa kjera i ki, ka shumë meshkuj jo të shëndetshëm qarkullim, intimidohen pe suksesit të një tam, se cili njeri e ka një mision të veten, dikush e ka mision veç me bo keq. Çfarë ke bërë për të arritur këtë ndërgjegjësim? Kom ra pi dardhës disa herë. Lumturia mendoj që është emocioni i momentit. Paqja është ajo që na duhet mas shumë të një. Tash jam mësu me një si tajna, tajna, po prap, se prap për mu Doruntina, është edhe ajo brendësia jam që prap se prap nuk du me hup kurr.